Po jo më se s'ka që me dhënë punë, se s'ka ndodhë sënë o shoku, se kam marrë peng, as jo Gucin, po kërkan botë. Shumë punë biles dajnë e ti, dhe shok vlazën të mi, të vlazën, bash vlazën bukës i thonë, e kishin shumë dashamia, shumë më shtonë, po ai s'ka pse më fut, keq ason për të asë program, po. Gjona që janë mos qaru, unë i sqaroj me kënë punë, e sqaroj në privat, janë TikTok, më vjen i natë kur i së gjona është dalin në për TikTok. Për Zotin e madh shumë i natë, unë të kam thonë, kam thonë ka herë, e mua të t'jem lodhë edhe me këtë gjona të publikës, do të me ba sen, do të me punë tua, me kërë punë tua, është në. Po, s'po më lanë kurse. Jo, ftesë nuk kam tash edhe herë, unë sikur më duket ju nuk kuptoni. Unë më të folë të, që në që se ju nuk kuptoni, keni probleme mendore, më vjen keq për ju, jo për mu. Shok unë me një njëjë që më ka shumë, familje nuk mundë me hi. Nuk kam sën me ta, çka kam me ta, kam me ta, s'kam gjë me ju spjegu ju, asaj me ju spjegu ju. Çka ka mes nesh, është mes nesh, s'është nevoja me dalë me ban gër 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 që tu, as unë as kërkush. Po problemi është nuk njihem mirë shumë. Unë tash sa vite të thonë, çka bëhet bre sha nuk pajton, sha nuk pajton, o del kundër çdo lloj rregullit e moralit. Ç'më me me bo me ta? Du mu sqaru, nuk jena të sqaru më kusho. A e din, jena të sqaru. A e din që jena të sqaru. Edhe unë e di, që çka ndodhi me ditë jo? Unë që do të me çfarë kisha thënë atij, po ja them ju që tonë që të ngjojnë edhe ai nesër edhe boll. Nuk kena s'ka me hi mo, ka, se s'kam një gjë me ta për Zotin e madh. Çka kam me thënë, kam unë me ta, nuk kemi gjë ju as publiku as kërkush. Se Në të tregu shumë kalamajnë për TikTok, o shok, jo më tha, jo i thash. Nuk isha lutë, më leni se për sot e mamën të nejtë tonë ditën me isin vetën live në arë shpia, se më të i ra për kujnë qafa, s'të përplas me kërkën, e nuk du audiencës, s'du sën veç du me kaloj këtë arë shpia me dalë me kryhallet e mia. Se i kam 1000 halle, e dini të tonë, pa që se bani kështë si dini. Nuk du, mos më përplasni me kërkën se për Zotin kam 1000 halle kam. 1000, 1 milion. Biles që shumë po, so bon, bon 2000 vetë që po bon dresi u marrë që jo, me mujtë të më lanë si kur isha para një 3-4 orësh, ish u kënash që isha basha ka me 2-3 vetë edhe bo, ndeni se jam 1000 halle, nuk kam të rezi mu marrë me kërkën. Sonë në problemet i marrë shumë, shumë për zemër. Një të muhabete i marrë shumë për zemër. Për ju janë vaj lesht, henu shaj, jo shau, jo bjeri, jo zjuj, jo kape, jo shtyje, jo pajtoje, jo fale, jo pse se fale, jo pse e fale, jo pse e re, jo pse si re, jo ke frigë, jo të ka frigë, e, pa ju sa Zoti me zbrit në tokë, se u mush menin as që në rrugë Zotit, e kam bërë, e kam bërë prozë gjithësysh me ju. E kam bërë prozë gjithësi, gjithësi me ju. Kështu që ma mirë më leni rahat. Të betohem, kam publiku pse ke publiku, se kam publiku pse se ke publiku, pse e gjujte, tuc, pse i se gjujte, je dhec, pse e gjujte, je si e trim, je po e gjujte dre vet, je tre vet, je pse shkove vet, je pse shkove vet, je po sus. Ashtë gjëna me fol me këtë muhabet, kështu që ju du fort të më leni herac, që ku jap llogari. As për kujt. Thash edhe herë, nuk i bashkangjitën fjalëve të Kozakut. E kam thonë qysh në fillim sa ka fut. O shkurt është. Kurse sa me Gucin s'kam se me hi, sepse për një vetëm në arsye, se më ka shoh për atë të mujsh, çka kam me zgjidh me ta, apo e kam zgjidh është punë për mua e zgjidhim pa prezencën tuaj. E kam kuptu se edhe me ju nuk zgjidhet gjë, kështu që më bëni hall. Nuk hi me Gucin as me kërkaj. Me njëjtë se më ka shoh për hatër nuk hi. Kreu. Nuk më duket normale. Ai me që pas ka folë mirë, shok, ana të ka kur një dika të folë mirë për më. Unë për Zotë madh dhe has me një lavdëri. Gjithmonë në jetë. Jo, s'pe du audiencën, shok se me hi me ta e di se bëhet audienca. Mos më thuj mu bën një prej audiencës, më bë me dash audiencë hi tash me ta, e çoj pak zanin, unë e çon pak zanin, ai e uli, unë e ul, ai. E që jo, e që na e shkojmë ka 30.000 vetë se du audiencën, vlla. Besoj e din edhe ti se s'më intereson. Edhe në qoftë se e du audiencën e du të mirë. Dhe më thonë me familjarë. S'mujta me bo, e lanë që si ko. Ja kam gatërën me tjetër ka. Mirë foli për ty. Shumë faleminderit. E, nëse ka fol mirë, e, e, normal se më bëhet qefi, faleminderit shumë. Por gjithsesi, e gotë të thujme nuk piket më. Se kur në kanë ju, pik një, i bëllën ta po. Nëse, Ju rujtë Zoti se unë e di se unë nuk jam të fol fort po e di se edhe për publikun ju si jeni pavarësisht se jam mësu me ju. Jeni të më thonë të tonë hin me Gucin, si mos e paqa familjen, kur si hin s'kam. E dini boll mirë. Kur si hin s'kam, bro. Qa kam me ta, ku jonë me ta? Kozaku flet qa duhet më shok se s'më një tham unë e Kozaku qa flet as ty, as tjetër, as tjetër. Unë lutem Zotit çdo mëngjes si hapi syt, Zot mos më shajnë kush në TikTok. Pasha.